Brenda aktivitetit do të nisë investimi për sistemimin e ujrave të bardha dhe të zeza në Lezhë. Kjo do të japë një zgjidhje të menjëhershme me problemit të përmbytjes së qytetit. Konfirmimi ka ardhur nga kryebashkiaku I Lezhës Perindreu, sipas të cilit ujrat e zeza nuk do derdhen më në lumindrin dhe do disiplinohen ujrat e shiut, të cilat sjellin përmbytje në qytet sa herë që ka rreshje me intensitet të lartë. Përmbytjen në qytet zgjidhen me brenda vitit fillon në investimi I shumë folur dhe I shumë pritur. I disiplinimit të ujrave të bardha dhe të zeza të Lezhës dhe dy problematika sensitive zgjidhen. Pra problemi I ujrave të zeza dhe problemi I ujrave të shiut përfundimisht merr rrugë. Dhe ajo që ndodh është se ujrat e zeza nuk do derdhen më në lum, do shkojnë të derdhen në impiant, çka do e bëj Lezhën më të jetueshëm me një cilësi më jetese më të lartë. Projekti I kanalizimeve të ujrave të bardha dhe të zeza në Lezhë është një investim I KFV-së gjermane, duke dhënë një zgjidhje problemeve të përmbytjeve në qytet, si dhe për të shmangur ndotjen nga ujrat e zeza, të cilët në shumë zona dalin në sipërfaqe, si dhe derdhen në lumindrin.